Kohën e ti duhet ta kalojë në palestër duke u stërvitur për kampionatin e radhës, por Briken Calia që prej një viti kërkon në institucionet e shtetit të zbatohet vendimi i Këshillit të Ministrave të 14 nëntorit 2018 i cili bën fjalë për trajtimin dhe shpërblimin e sportistëve medalistë. Ligji shqiptar thotë nëse del kampion i Evropës, shpërblesh. Ndërkohë kam 3 medalje, jam 3 herë kampion i Evropës. Jam shkputje medalje ari, shtytje dhe dy garsh. Ligji shqiptar nuk e thot me asnjë pikë që dy garsh. Prej shumë kohësh, Calia endet në dyert e ministrisë, peshngritësit i kërkohet që të faktojë medaljet me dokumentacion nga organizmat sportiv. Përgjigjet janë që është thyse pamundur, është vështirë, ata i kanë gjithë dokumentacionet që ka dërguar Federata Botërore, Europiane, Federata Shqiptare dhe Komiteti Olimpik. Mënyra se si shpërblehet sportisti, un kam medaljet në shtëpi, nuk e di se çfarë kërkojnë, çfarë dokumentacione kërkojnë. Jam kampion i Evropës, jam i tretë në botë. Calia pret të punësohet në Ministrinë e Brendshme ose të Mbrojtjes, ashtu sikurse përcakton edhe vendimi i qeverisë. Ktu ka një vendim që e ka bërë shteti qytetar, është vendimi i Këshillit Ministrave. Mund thonë dhe punësimin. Ndërkohë kam një vit, është qesharak, domethënë që mund kërkojnë master. Un jam vazhdim të master, por un jam kampion i Evropës, jam i tretë dhe masteri im është medalja. Televizioni Klani kërkoi sërish Ministrisë së Sportit për senë mungesës së shpërblimit për Calian. Në rrugë jo zyrtare, ministria kërkoi kohë për të dhënë një përgjigje. I lënduar i ndjeri në përkëmbur, por ende krenar Calia kërkon të marrë medalje të tjera për Shqipërinë. Shikoj, mund nuk më përkul asgjë. Askush nuk mund të pengojë rrugën time drejt suksesit. Dhe pse jo për medaljen e radhës në lojë olimpike? Për Shqipërinë? Për Shqipërinë, pa diskutim.